Kryebashkia ku Erjon Veliaj ka inspektuar punën për përmbylljen e rekonstruksionit të konviktit të shkollës ekonomike, i shoqëruar nga drejtoresha e konvikteve Valbona Ibrahimi dhe administratori njësisë administrative numër 2 Eles Gjoza, Veliaj deklaroi se do të bëhet gjithçka për të garantuar qëndrimin sa më komod për nxënësit. Kjo është një përpjekje komunitare. Pra, vërtet dikush vjen konviktor në Tiranë, pra lënë qytet për gjetur një shtëpi tjetër, bëhet banor njësisë 2, ato kohë që do të jetojë në konvikt. Dhe përsa koj që është si qytetar i Tiranës edhe rezident Tiranë, atër duhet trajtohet si qytetar i denjë krye qytetit. Do të thotë që nuk mund kemi më konvikte të uzurpuara, do të thotë që ne nuk mund bëjmë ndërhyrje dhe zaptime të terene publike, do të thotë që çdo kush duhet të ketë shansin të shkëlqejë në jetë. Dhe nëse dikujt që vjen nga provinca ose nga fshatat e thellë Tiranës apo nga një qytet tjetër, ne i themi që ky shans ty të mohohet të kesh një garë të suksesshme në jetë, sepse ne nuk të akomodojmë dot në konvikt sepse ti kemi zaptuar. Unë besoj që kjo është fyse për të ardhmen që duam ndërtojmë, edhe fyse sidomos për ata nxënës dhe studentë që kanë shumë pritshmëri. Kryebashkiaku Veliaj foli edhe për familjet e pastreja që ishin të akomoduara në ambientet e këtyre konvikteve. Sipas Veliajt, bashkia do t'i përfshijë këto familje duke i përfshirë në programet sociale të strehimit me banesa sociale apo kredi të buta.